martohet Shpat Kasapi, ka qishte beqaria për të. Shpat Kasapi përpara disa kohësh zbuloi partnerin e tij, Selvien, ai nuk ka nguruar të shprehë hapur dashurinë për të nëpërmjet postimeve në Instagram, por nga ana tjetër edhe Selvia. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje ajo ka treguar se ka një marrëdhënie mjaft të mirë dhe me prindrit e Shpatit. Sot çifti ka vendosur të kurorëzojë dashurinë e tyre me një ceremoni mjaft private. Ai ka publikuar foto nga ceremonia dhe shkruan: Selvie Kasapi që tani. E po, urime çiftit.